Turqia ka mbyllur disa nga pikat e saj në kufi me Sirinë pasi rreth 130.000 refugjatë kurdë depërtuan në shtetin turk përgjatë 48 orëve të fundit. Një ditë më parë, forcat qeveritare u përleshën me kurdët që protestonin në shenjë solidariteti me refugjatët. Shumë protestues thuhet se janë përpjekur të shkojnë në Sirinë në luftë kundër shtetit islamik të Irakut dhe Levantit. Shumica e refugjatëve janë nga Koban, një qytet që kërcënohet nga avancimi militantëve islamik. Përpara fluksit të fundit ka patur më shumë se 1 milion refugjatë sirianë në Turqi, të cilët kishin ikur 3 vjet më parë që kur nisi kryengritja kundër presidentit Bashar al Assad. Disa prej të ardhurve postrohen në shkolla të mbipopulluara, teksa Turqia lufton për të përballur fluksin e lartë. Por të premten autoritetet turke vendosën të hapnin rreth 30 kilometër për të lejuar civilët, shumica gra, fëmijë dhe të moshuar për të kaluar kufirin. Por sot, sipas Agjencisë së Refugjatëve në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, vetëm 2 nga 9 pika kufitare në zonë kishin mbetur të hapura. Aktualisht forcat turke të sigurisë po përpiqen të ndalin forcat kurde që hyjnë nga Siria. Ndërkaq ISIS ka vënë në kontroll territore të shumta në Siri dhe Irak përgjatë muajve të fundit. Sipas të dhënave, shteti islamik ka konfiskuar të paktën 64 fshatra përreth Kobanit, që nga e marta kur filloi sulmi, duke përdorur armë të rënda dhe mjera luftëtare. Ata ekzekutuan të shtunën së paku 11 civil. Ndërkaq, Partia e Punëtorëve të Kurdistanit, një grup i ndaluar militant që zhvillua një luftë civile për autonomi brenda Turqisë për dekada të tëra, u bëri thirrje kurdëve të bashkohen në luftë kundër shtetit islamik të ISIS. Konflikti sirian ka rizgjuar armiqësitë e vjetra, duke tronditur paqen e brisht midis kurdëve dhe autoriteteve turke.